Komisioni i Ekonomisë dhe Financave ka miratuar në parim projektligjin e buxhetit 2021, i cili ka objektiv rimëkëmbjen e ekonomisë me 5.5% vitin e ardhshëm dhe rritje të ardhurave me rreth 12% krahasuar me vitin aktual. Sipas projektbuxhetit, rigjallërimi i ekonomisë është i bazuar tek rritja e investimeve publike, financimi nevojave të pandemisë, si dhe rindërtimi. Për vitin që vjen, të ardhurat totale janë parashikuar në nivelin e 479 miliard lek, me një rritje për 32.5 miliard me të pritshmin e këtij viti. Por realizimi i këtij objektivi kërcënohet nga disa faktorë. Informaliteti dhe çështjet që lidhen me evazionin janë problem të kësaj ekonomie, dhe nëse të gjithë kontribuojmë në mënyrë të përgjeshme dhe 100%, ne sigurisht nuk do e vinim diskutim edhe realizimin e planit vitin tjetër, i cili, siç e kam shpjeguar, vetëm me mirë administrim fiskal mund të rrisë me 1.5% të ardhurat. Komisioni i Ekonomisë nuk kaloi pa debate sa i takon objektivave të qeverisë dhe nivelit të varfërisë në vend. Sa është numri i njerëzve që në këtë vit kanë rënë në varfëri ekstreme? Rreziku për qenë i varfër ekziston në çdo vend botës, edhe para pandemisë. Zonja Seni, do vim. Vërteta që varfëria është ekstreme, ato më tregoni statin mua. Po sigurisht do tregoj statin, sepse ju si deputeti parë duhet përdorni ti statin. Ky projekt buxhet do të miratohet në parim në seancën parlamentare të sëntes dhe më pas do të rikthehet përsëri në komisione për shqyrtimin nën për nën, ku do të merren në konsiderate dhe kërkesat e ministrive të ndryshme. Ministria e Infrastrukturës ka kërkuar mbi 14 miliard lek fonde shtesë. Ministria e Turizmit, pa përmendur shifra, ka kërkuar mbështetje, po ashtu edhe Ministria e Brendshme.